Koncesionarët që shfrytëzojnë fushat naftëmbajtëse në Shqipëri janë kohën vit pas viti se dalin me humbje. Bilance negative asnjë taks fitimi që shkon arkat e shtetit shqiptar, madje investime të pakta në zonat ku operojnë. Një nga kompanitë që shfrytëzon burimet e naftës në vendin tonë është kompania ndërkombëtare Shell. Gjiganti botror për nxjerrjen e naftës dhe nën produkteve të saj në vendin tonë del një kompani me humbje. Natyrisht që bilancet këto kompanii bëjnë në mënyrë të tillë që të mos paguajnë asnjë kacile në vendin tonë, teksa operojnë prej vitesh duke fryrë administratën dhe duke u vendosur drejtuesve rroga të majme. Madje bëjnë kontrata me nënkontraktor vendas apo të huaj duke mos dashur që të paguajnë tatim fitimi apo rente minerare. Skandali i pagave ka nxjerrë zbuluar disa prej këtyre kompanive të cilat rezultojnë me paga stratosferike për drejtuesit e këtyre kompanive, por a nuk është pasuri e shqiptarëve nafta që ata nxjerrin? Natyrisht që po, pasi një litër nafta po benzina është aktualisht 190 lekë e mështrese në vendet perëndimore, por ku shkojnë këto para që fitohen nga nafta shqiptare? Bullnews.pl ka bërë një vëzhgim të kompanisë Shell ku rezulton se në Shqipëri kjo kompani ka 57 punonjës me rrogë. Sipas vëzhgimit rezulton se kompania që shfrytëzon fushat naftëmbajtëse të zonës së Shpiragut në qarkun e Beratit ka 57 punonjës me rrogë. Më i paguari është administratori i cili ka një rrogë tepër të majme plus 7.1 milion lekë të reja në muaj, një rrogë tepër e lartë qoftë për vendin ton apo edhe për vende të tjera. 24 më të paguar të kësaj kompanie janë të gjithë shtetas të huaj, ku rrogat e tyre janë të majme sipas listës së sipër publikuar. Lexojini me kujdes shifrat, ku këta punonjës të huaj marrin nga 60, 40, 30, 20 apo 10.000 euro në muaj. I fundit e të huajve ka një pagë mujore 6.000 euro, teksa në listë janë edhe disa shtetas shqiptar, duke filluar me një pagë 5.000 euro në muaj. Pagat vijojnë nga 5, 4, 3, 2 apo 1.000 euro që është me ulta në këtë kompani, teksa në listë janë inxhinier, asistent, kontraktues, tregtie, drejtor, juristë e tjerë. Bullnews.pl bërë disa kalkulime të thjeshta duke bërë një llogaritje se sa është fondi mujor i pagave të Shell. Më sipër ne përmendëm se administratori ka një pagë prej 7.1 milion lekësh të reja, ndërsa paga me ulët është 102.000 lekë të reja që merr asistenti ekzekutiv. Kjo kompani ka 57 punonjës me rrogë të cilët marrin një fond total prej 77.3 milion lekë të reja ose mbi 700.000 dollar në muaj. Nga një përllogaritje thjesht rezulton se mesatarisht punonjësit paguhen me 1.3 milion lekë të reja në muaj ose mbi 11.000 dollar në muaj. Shifra të frikshme duke parë nivelin e pagave në vendin tonë. Por për ata që shfrytëzojnë burimet tona natyrore, këto paga janë normale. Më sipër përmendëm sa paguhen punojësit e huaj dhe shqiptar të Shell që shfrytëzojnë vendburimin e naftës në Shpirag Berat. Ndërkohë Bullnews.pl ka mësuar se kjo firmë ka lidhur kontrata me disa firma shqiptare si nën kontraktore. Këto firma janë fusha dhe salillari të cilat bëjnë punën në teren. Normalisht këto firma kanë punëtor shqiptar. Sipas fondit të pagave të muajit prill 2021 rezulton se paga mesatare kompanive shqiptare është 600.000 lekë të vjetra ose rreth 500 dollar. Të njëjtin fond pagesash kanë të dyja duke bërë llogaritje të thjeshta të numrit total me pagën më të lartë dhe më të ulët. Inxhinierët apo punëtorët e mesëm në këto dy kompani paguhen nga 600 apo 700 dollar, ndërkohë që me poste të ngjashëm në Shell paguhen me 5 apo 10 fish më shumë. Diferenca është e frikshme, teksa me këto fond paga është lindur shumë dyshime, apo shkojnë nga Shqipëri fitimet e naftës shqiptare.